E kthyer në një traditë të përvitshme nga Bashkia e Lezhës, ditëlindja e poetit mbarëkombëtarë Gjergj Fishta shënon edhe ndarjen e çmimeve në prozë, poezi dhe memorialistikë, që mbajnë emrin në këtij kolosi të letërsisë shqipe. Në këtë edicion kanë marrë pjesë 22 autorë nga gjithë Shqipëria, ndërsa juria ka përzgjedhur disa fitues. Juria e përbërë nga shkrimtari Stefan Çapaliku, kryetar dhe antar redaktorin Suela Bala dhe shkrimtarin Due Dedaj, kanë vlerësuar për punën e tyre me çmimin e karrierës, autorët Zia Çela për kontributin në pasurimin e prozës së shkurtër e të gjatë shqipe me tematika e forma të reja, poetin Rudolf Markur për larmin e poezisë të tij dhe të tjerë autorë të pranishëm. Shkrimtarët dhe artistët në Shqipëri kanë nevojë shumë të mbështeten, promovohen, janë njerëz të cilët jetojnë në marginat e shoqërisë dhe raste të tilla si që janë çmimet i ofrojnë nga marginat në qendër të vendit. Është gjithmonë kënaqësi dhe privilegj të jesh pjesë e organizimeve si ky, ndërkohë që për mua është kënaqësi dyfishe që çmimin e parë në gjininë e prozës, duke qenë të gjithë të një mendimi edhe pas një shestimi të kujdesshëm siç e vurin pa edhe Stefani, t'ja jap autorit Durim Taçi për romanin Liçeni në mes të detit. Çmimi është për ty, për gëzimet më të mira, ndërkohë që edhe mikrofon. Mëllimin më të mirë poetik i jepet po në mënyrë unanime, një autori të cilin se kemi për momentin mes nesh, po kemi produsin e ti, jepet zotit Arben Dedja me librin Italian Job. Një libër i jashtëzakonshëm në gjykimin tonë. Për kryetarin e bashkisë Lezhë, Pierin Dreu, ky qytet vazhdon të jetë muzë frymëzimi në letërsi dhe nuk mund të mungojnë vlerësimet nga ky qytet, por nga ana tjetër, sot flitet për një personazh të jashtëzakonshëm si Fishta, që është bërë jo vetëm i dashur, por edhe i kuptueshëm për të gjithë, pavarësisht gjuhës së përdorur prej tij. Vetë niveli i jurive që ka marrë pjesë këtu është niveli shumë i lartë. Do unë duhet të falenderoj të tre antarët e juristë, të cilët janë personalitete në fushën e edhërsisë dhe kanë bërë një punë të jashtëzakonshme ku ne bashkia kemi qenë komplet jashtë. Edhe këto emrat që dëgjova unë, veç pranës që e kam këtu, të tjerë për herë të parë kam dëgjuar, sepse ky është konkurs. Ky është realisht një konkurs. A ka vend për ta përmirësuar? Sigurisht që ka. Po kush mund ta përmirësojë këtë? Ne kemi vullnetin e mirë për ta bërë. Ama një sugjerim Stefani e tha, duhet të shpallë 6 muaj para. E mbajtën më fiksuon me. Që mund bëjmë tjetër ne, që një konkurs me një emër kaq të madh, kaq të nderuar, ta bëjmë me për masa më të mëdha. Në ndarjen e çmimeve Gjergj Fishta në letërsi për vitin 2022, morën pjesë shkrimtar e poet, ndërsa aktiviteti u shoqërua edhe me pjesë artistike nga krimtaria e Fishtës.